Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmitimin tonë të drejtë për drejtë. Si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të flasim për ngjarjen e rënd të ndodhur në fshatin Grecalli të Fierit, një ngjarje horror ku gjeti vdekjen e masakruar pikërisht një djalë 8 vjeçar nga ana e një 38 vjeçarit, Klodian Çalamani, i cili e mori të miturin në banesë, më pas e qelloi me një mjet pune dhe e varrosi në oborrin e shtëpisë. Ka qenë nëna e voglushit, e cila ka shkuar pranë policisë së Fierit dhe ka kërkuar, ka vënë alarmin në kërkim të birit të 8 vjeçar, ku më pasi është gjetur i mbuluar me dhe në oborrin e 38 vjeçarit. Kjo ngjarje e rëndë ka shokuar mbar opinionin publik, prandaj në emër të televizionit News 24 dhe të studios emisionit Me Zemër të Hapur, i shprehim ngushëllime të drejtë për drejta familjes së voglushit 8 vjeçar. Ndërkohë, ngjarja ka qenë kaq e papritur sa disa nga familjarët më të afërmit e familjes së voglushit nuk kanë qenë dot pranë në përcjelljen për mbanesën e fundit, pamjet të cilat ne i dham në transmetim të drejtë për drejtë, ka qenë në televizionin News 24 dhe kolegu im pikërisht Ervis Kuçi, mbrëmjen e ndjeshme dhe ditën e sotme, këto pamje të përcjelljes për mbanesën e fundit të respektuar besoi nga të gjithë kolegët dhe nga të gjithë televizionet, kështu ka bërë redaksia e televizionit News 24, nuk i ka dhënë për ta lënë familjen në privatësi, por ka munguar një pjesëtar i afërm i familjes në këtë varrim dhe në këtë ngjarje të kopshme dhe është pikërisht tezja e voglushit 8 vjeçar e cila po na ndjek drejt për drejt nga Italia dhe do të jetë pas pak me ne për të dhënë edhe ajo versionin e saj apo për të qëndruar dhe ajo sa do pak në një komunikim me median për të qëndruar pranë familjes në pamundësi të ardhjes së saj fizike. Ndërkohë në redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur nëpërmjet gjithë kolegëve tan, duke filluar nga gazetaret e këtij emisioni dhe deri tek bashkëpunëtorët më të ngushtë, me cilën do përshëndetemi pas pak dhe kemi prezant në këtë studio, kanë mbritur pikërisht detajet e para të dëshmisë 38 vjeçarit në policinë e Fierit. Në këto momente le të ndjekim një kronik përmbledhëse të asaj çfarë ka ndodhur ditën e djeshme dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Një fëmijë engjël me flokë të ardhë dhe sy të buzëqeshur do t'i mungoj familjes. Jeta e tij u pre në mes nga dora e fqinjit. Kjo vrasje e shënuar në fshatin Grecalli të Fierit ronditi mbar opinionin publik. 38 vjeçari Klodian Çalamani e pa fëmijën në rrugisën para shtëpisë. E joshi me biçikletën e tij dhe pasi e futi në banesë goditi pas koke duke i marr jetën. Gjak ftohtaj e groposi dhe me pafytyrësi doli në rrugë për të kërkuar së bashku me të afërm të fëmijës vogëlushin. Ngjarja ka shokuar fqinjet dhe të afërmit, të cilët nuk mund ta besojnë dot atë. Prej vitesh e njihnin Klodianin si një njerëz të parë muar dhe me shumë probleme ekonomike dhe sociale, por nuk e kishin menduar se kishin jetuar pranë një kriminali. Kamera emisionit sot do të jetë pranë fshatit për të marrë përjetim të personave që e njohin fëmijën, po ashtu edhe me të afërm të tij. Jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, ashtu siç e dëgjuat edhe kolegun tim Ervis Kuçi, bashkia e Fierit rreth orës 12, pas pak do vinë pamjet e drejtë për drejta në emisionin Me Zemër të Hapur, do t'i ndjekim sepse bashkia e Fierit ka paralajmëruar të gjithë qytetarët e saj në solidarizim me atë çfarë ka ndodhur pikërisht me 8 vjeçarin mbrëmjen e kaluar të mbajnë një minutë heshtje. Unë edhe një herë i shpreh ngushëllime të drejtë për drejta kësaj familje, jemi pranë tyre me shpirt edhe me zemër, shpresoj që ato të përballojnë këtë dhimbje të madhe, por gjithsesi ditën e sotme do të flasim me specialistët e kësaj studioje, jo vetëm për ngjarjen, por edhe për detajet të reja të cilat vinë në transmetimin e sotëm në lidhje me dëshminë e 38 vjeçarit. Përpara se unë të lidhem me kolegun tim Ervis Kuçi, kamera e cilit ka qenë qëmbrëmjen e kaluar gjatë gjithë ditës së sotme, edhe në këtë momente Ervisi ndodhet në vendngjarje. Ne do lidhemi me tezën e 8 vjeçarit, e cila do të flasi drejt për drejt nga Italia, për mënyrën se si ka mësuar këtë ngjarje, se si ndjehet që ajo fizikisht nuk ishte për ta përcjellë për mbanesën e fundit nipin e saj, si e ka njohur nipin, çfarë ndoshta mund të ketë ndodhur brenda asaj familje dhe fqinjit 38 vjeçar, por gjithsesi të gjitha këto do t'i diskutojmë deri në minutën e fundit të këtij emisioni. Me mua në studio avokati Ermal Hamata që vjen nga Fieri, por edhe me zyrën në Tiranë, përveç se i njohur në qytetin e Fierit me zyrën e tij
avokatore, përshëndetje Arman, mirë se erdha. Faleminderit. Unë falenderoj që ke bashkëpunuar ngushtë me ne që nga mbrëmja e kaluar dhe deri në këto momente që flasim, kemi detaje të reja në lidhje me dëshminë e 38 vjeçarit dhe kush ka qenë 38 vjeçari, disa detaje që mediat nuk e kanë dhënë deri në këto momente dhe për këtë gjë të falenderoj. Ke punuar ngushtësisht me kolegët e mia. Përballë teje është psikologja Angela Peza, përshëndetje Anxhi, mirë se erdhe. Përshëndetje. Është një nga ngjarjet më të rënda që ne po trajtojmë në bashkëpunim të gjatë që kemi së bashku. Ndoshta është rasti i dytë që trajtojmë drejt për drejt në studion e emisionit me zemër të hapur, sjell në vëmendjen e teleshikuesit pikërisht edhe ngjarjen e rëndë që ka ndodhur me një voglush në zonën e Devollit, ku Liliana Mulliri e vrau dhe më pas e hodhi në pus voglushin 7 vjeçar, duke qenë se kishte pasur një problem me xhaxhajin e të miturit. Një ngjarje përsëritet përsëri mbas kaq shumë vitesh, drejt për drejt, por kësaj radhe në zonën e Fierit. Nuk e di nëse kam një konfirmim nga regjia. Fillimisht do të jemi me tezën apo me kolegun Kuçi me tezën. E përshëndesim zonjën Adriana, drejt për drejt nga Italia. Zonja Adriana, përshëndetje. Lëviz, përshëndetje, Lëviz. Në radhë parti jam gushëllimet e drejt për drejta. Falënderit. A ishte një ëngjël? Përshëndetje, stafi tuaj. Një mrekullueshëm. Falënderit. Kemi folur gjatë, zonja Adriana, dhe shpresoj që të mbledhësh forcat dhe ta mendosh si një omazh që do t'i bësh nipit tënd, 8 vjeçar, duke qenë se nuk e qenë prezent ditën e sotme në ceremoninë mortore të tij. Po, visa. Mund të më thuash pak si e morë vesh lajmin? Në falë për emocione. Janë të kuptuash. Po, ditë. Ndodhëm këtu në Itali, prej 3 vitesh i gjysë, dhe isha pres dokumentat, për të dhënë shëja të gishtave, po akoma, më ka marrë një përgjigje të saktë. Dhe djetë dola për të psonisu, për t'i blesh qunë ca gjera, dhe bleva dhe qokolata për qunë që kjo dërgoja. Po andra me preu në mes, pa besia me preu në mes, dhe në orën 7:05 të darkës, 7:05, i them qunit, shkishe moj mami, pse më përgjigje ash? Në telefon, më thot mato, të rrito që ka humbur Mateua, qëfar i them? Ku ka humbur? Quni, shikoni, mos e ka marrë njëri me makinë. Mami thot, mbyllë telefonin se nuk kam nerva që unë të flasë me ty. I shkruj motrës që kam në Greqi, i them, moj them, motra ime janë dy motra burat vlezër, janë kunata dhe motra. Dhe i them, moj ke marrë vesh për qunin, moj qa kanë gjara ndeja, si këshu këshu. Më thot, qëfar kishka gjara nga trut e kokës? Qunë ja shmirë, thot. Po jo, i themun që këshu këshu me sa mora vesh. Ma i thot më bëllë telefonin, thot, se do telefonoj unë tani. Kur më mirë në telefon, me thot, Diana, thot, bëjo e fort, thot, që qunin e kanë vra. Ka ish visa. Po motra ime dhe punatim, janë punëtor, kanë parë punën në tyre, kanë ecur me djeshtën në tyre, nuk kanë patur probleme, as me fshinjët, as me njëri. Kanë punuar me djersën e balli dhe gjithë shka që kanë venë për para e kanë venë me sakrificat të tyre. Po ai kriminel që e beri këtë gjep në 2006, përse qeveria nuk mori masa të avriste atë X? Pse duhet të priste qeveria që të bente edhe një diçka tjetër më të madhe? Ti merë të jetë një voglushi në lullet të rinis, të ikte nga kjo jetë e papritur, të ikte nga kjo jetë që ai po gëzonte që ta jetonte me atë si që kishte njësur vetë, me ato muzikët e tia, me ato preferencën e tia të bukur që me bente video dhe foto dhe ministje që unë t'i shikoja. Dhe me thoshte hape telefonin teze, kam njësur fotografit, kam njësur video. Kështu i merë masat shteti që të lësh një të vrasit të gjithë njerëzit, është drejtë. Zonja Adriana, është shumë e vështirë për të folur. Nuk duket e drejtë. Nuk duket e drejtë kjo gjë ku një person bën një masakër, e bën një herë. Ai që e bën një herë do ta bëj prapë për dytit herë, për tretit herë. Moj pse e nxirr nga bugu? E vrau, vrite.
Ta shikoj dhe motra ime nesër ato ta djegin me benzin, ta varin me koktosht me stifirit dhe ta varin me benzin. Se s'kishte faj, ishte një engjull. E qoj për të blejë bukë dhe i tha i blejë bukë dhe hajde këtu të shpia mas jelë. E mori qoni bukën dhe ja qoj në shpia dhe a i duhet ta vriste me një mënyrë të pa drejtë. Kam 3 vjetë i gjusë që si kam parë, nuk i kam gjuar do të arome, nuk i kam përshafuar. Më mbetën çokoladat në qëndë, më mbetën gjithë shka që i kisha blerë për qunat. A i me kërkon dhe shumë gjera dhe i tash për të vitesja do të nëzirë në firë të blerë shfarë të duash ti zemra ime. Më dhështë e poteze, me ty kam gjithë shka, i kam rritur që të vogël vetë me këto dy dua. Dhe sot një kujeta pranë ti që më të përcilja ti idhja një dorë dhe të mbuloja. Dhe aty në visa ku është vratë quni, nuk meriton të jetë shpi me ajo. Ajo do jetë një labidar aty, një labidar për një pintim. Nuk e meriton, ajo shpi duhet të prishët në qeveria dhe duhet të merë në masa të ngrihit me labidar. Aty ku ma është vratë një pi mua, ti vendos bushetat me lule. E vështirë, zonja Adriana, për ne, për ta përcjellë lajmin, për ne, për të komunikuar me ju, por mbi të gjitha dhimbja e madhe është për familjen e motrës tuaj, për prindrit, për vllain, për ju si familjar, për gjithë shoqërinë, për gjithë mësuesit, për gjithë qytetarët e Fierit, por edhe për gjithë Shqiprin ka qenë një lajm shumë tronditës që për fat të keq nuk ka qenë i vetmi sepse unë përmenda në fillim të këtij emisioni edhe një rast të ngjashëm vite më parë në zonën e Devollit. Atëherë, do doja të ndaloja zonja Adriana se si është gjendja në familjen e motrës së tënde, a ke mundur të flasësh mbrëmjen e kaluar apo sot me ta? Është e kuptueshme, por duam të dim diçka më shumë. Disa kam folur me çunat, me të dy çunat e mi që ndodhen aty dhe kam folur me vëllezrit e mi. Se motra nuk është në gjendje as motra as punati, nuk janë në gjendje që të flasin. Kam folur me vjerën e motrës dhe nuk kam folur me as dhe njëri se nuk janë në gjendje që të përballojnë dot. Personat me cilët ke komunikuar çfarë thonë? Dy fotografi të çunit tani që unë i kam parë, ku çuni është masakruar, komplet fytyra, është me shenjë rune. Po. Qëfar të them visa me, qëfar mund të them zemra ime me. Ato që i gjeti motën time më ka gjetur dhe mua. Se kam rritur vetë me këto dy dua. Të kuptoj. A mund të më thuash pak ndo një bisedë që ndoshta ka qenë e fundit me vetë nipin? Para dy netëve, ishte çuni aty. Dhe me merë me kamera dhe ishën të dy dhe i madhi dhe i vogli. Dhe po bëja shaka me ta. Dhe i tha i vogli, tezja ta nuk është e vërtet këshu, tha, i tha gjenë, tha, po si që kisha i fëmi dhe po sheshte. I the mund vërtet? Jo, thot, mos e dy gjata, thot, ti, thot, sëse është e vërtet. U të keshën tezja, i the mund. Po unë, thot, kam një sekret, thot, me tyja, thot, po kur të vidhe Kristi, po qurin që kam një Itali, kur të vidhe dhe Kristi, Kriston, ne do dalim në firë bashkë dhe do ta the mund. Uaj, i the mund, po u berë ti për sekreti? Po ma tuaj ta di të izdja tani. Jo, thot, që me dëgjon mami dhe babi, thot, dhe me dëgjon dhe Romeo, thot, dhe më duat atëm vetëm tyja, thot, dhe Kristos. Pra, ishte biseda e fundit, ishte një sekret që voglushi donë të të ndante me ju, një pi jua, ja po jo? Po, ky është kujtimi që ti më banë. Me mua dhe me quni, donë të të ndante me mua dhe me quni, dhe i thash ma thua i tesës që ta di. Jo me tha, fut i grup, tha ta thejmë, po quni nga që është në punë, dhe nuk ishte ku të flisnë dhe telefon, dhe i thash ku të jetë pushim, do të arfus unë i grup. Po nuk arriti çdo gjë, nuk po e realizua asnjë gjë, vista që nuk e dija ç'a donte. Po besoj se ishte një lajm i bukur apo jo? Ishte një sekret i bukur që donte ndante. Ishte një sekret i bukur se ai sheshte dhe donte ta thoshte, po donte çunin sa do të di ku kishin diskutuar të dy, bënin shaka, sepse ne e kemi rritur vetë. E kam quar maternitet vetë motrën, e kam pritur vetë qunin kur ka lindur visa. Oh, se di qëfar të theme, nuk e di qëfar të theme.
Nuk e di, që të them e visë. Kjo ishte një makabër, ishte një skandal, por përsëris prapë dhe një herë, a aty ku është hapur gropa djalit, nuk dua të jetë qëndër banimi me. Dua që ajo të shëshohet dhe të bëhet një lavdari çuni që unë t'i vendos lulet për të kthehem nga Italia. Ka ish di. Zonja Adriana, kur keni ndërmend të ktheheni në Shqipëri? E visa, unë mund të kthehem visa kur të marrë dokumentat, po s'mora dokumentat, unë s'kthehem dot. Të kuptoj. Por e ke një parashikim se kur mund të ktheheni? Se di, po pres një përgjigje visa që të japë shejat. Tani, zoti para unë mrapa. Okej, okay. Pra brënda këti 24 orëshit nuk e pasur mundësi të folësh me nënën e djalit, me motrën tuaj për shkak të gjendjes së rënduar që ajo ka, po ke folur me pjesëtar të tjerë të familjes të cilët çfarë tregojnë në lidhje me ngjarjen? Kanë mbetur pa fjalë visa. Kanë mbetur pa fjalë dhe nuk dinë se çfarë të flasin. Nuk di s'kan, nuk kanë fjalë për të thënë. Fotot që t'ka nisur të nipit, kush t'i ka nisur? Fotot e masakrimit që ju thoni. Mi nisi vllai. Ti nisi vllai juaj. Po. Dhe ishte i masakruar në pjesën e fytyrës, thatë, apo jo? Në pjesën e fytyrës, po, kam fotografit në telefon visa, kur i pash me i futurin. Okej, okay. E kuptojmë. Me gjitha të tje dhe mesajin të ndë shumë e vështirë për ty, kjo lidhje drejt për drejt nga Italia ishte si një omazh, si kur ti ti ishe fizikisht në varimin dhe për nëcjeljen për mbanesën e fundit, prandaj letë në shërbej kjo komunikim për dhënë ato mesajet ditën në sotme, për të solidarizuar me familjen tuaj, por thash, ngjarja ka ndodhur dhe tashmë ne duhet të reflektojmë për këtë ngjarje që ngjarje të tjera të mos pasohen. Nuk e di, Adriana, diçka të fundit për të më thonë. Visa vetëm dua drejtësi. Ai nuk meriton burg. Ai meriton të nxjerrësh në mes të firit, të varet me kokë poshtë dhe të hidhet benzin nga koka dhe të përfundoj të kembet lartë. Dhe ta shikoj ajo motra ime, atë masakrimin që pash unë tani në telefon, se si ka dalë shpirti atë fëmijë 8 vjeçar, ti dali dhe atë në mes të firit. Këtë mendim kam unë. Ti flisje vazhdimisht me motrën tënde? Flisje kishe komunikim të vazhdueshëm, të përditshëm me motrën tënde? Po, visa. Po, dhe në lidhje me këtë fqinj, ju e kishit një orë më parë, duke qënë se keni këtë marrëdhënie me motrën? Ishte komshi. Po? Ishte komshi në lagje. Po? Po. Vetëm ka, që ishte thjesht një fqinj. Ti vetë personalisht e njëje? Urdra? Ti vetë personalisht e njëje? Po, e njëja. Qëfar një riu ishte? Qëfar përshtypje të kishtë dhënë? Disa. Unë nuk kam... nuk i kam, do me thënë, kontaktet me to. Dhe nuk me ka lidhur puna. Dhe nuk me kam interesuar të tjilë njerës. Kam parë punën time, bashkë me familjen time, nuk kam parë të tjilë njerës të qa mund të bëni. Qysh apotekë? Ju e dinit një ngjarje të më përpashëm, një precedent të më përpashëm që kishte pasur 38 vjeçari? Po, visa, e di se kam qenë aty visa dhe motrën e zonjës në fjalë, që bëhet fjalë, po? Vajzës në fjalë, po? Unë e kam për nipin e burrit dhe janë vajzat të mrekullueshme. Po? Dini gjë, keni detaje në lidhje me ngjarjen se un kam një vendim gjykatës së 2006-s që do ma shfaqë regjia në këto momente. Kemi një detaj të precedentit të mëparshëm, duke qenë se vajza është pjesë e familjes së bashortit tënd? Po, vajza është pjesë e familjes së bashortit tim. Ta thash dhe një herë që motrën e asaj e kemi për nipin e burrit. E kam për nipin e burrit në Korç. Çfarë ka ndodhur? Çfarë ka ndodhur në atë kohë? Në atë ku visa, si që ka marrë vesh tani se unë isha në punë, kam punuar me i fabrikë, me i fasion putarije në firë, 16 për 16 vitësh. Pas ta jem drejtua drejt Italisë, ku kam 3 vjetë i gjysë që punoj këto. Dhe ku e ka marrë vesh, kam betur shukuar. Vetë mbesa e bashkëshortit, qëfar ju tha në lidhje me ngjarjen? S'kishte fjalë për të thanë visa, nuk kishte fjalë, vajza motra... E vajzës ishte e martuar me nipin e burrit. Që këshu, kërë ndodhi në gjarja, zdinte që farë të thoshe, ajo, pa asë njëri, nuk e priste nga asë një që kjo gjëtë të ndodhte.
Pastaj disa. Në ngjarjen e mesës së bashortit ka qenë i vetëm 38 vjeçari apo ka pasur edhe një bashkëpunëtor? Disa, nuk mund të flas dot për gjëra të tjera. Okej, e kuptuam. Më kupton? Po, po, po. Nuk mund të flas dot. Mirë, ndërkohë që ajo pjesë fare më intereson kjo që ndodhi tani. Ama emri Klodian Çalamanit nuk ishte i panjohur për familjen tënde. Jo, s'ishte i panjohur, ishin i njohur. Ishin të njohur. Po, kuptoj. Dhe thashë edhe njerë, zonja Adriana, ne për herë të parë po nxjerrim një vendim të vitit 2006 në lidhje me ngjarjen që ju nuk kërkoni të prenoncojni dhe të jepni detaje në lidhje me vajzën se çfarë ka ndodhur. Dhe Klodian Çalamani nuk ka qenë i vetëm në raport me motrën e mbesës së bashkëshortit tënd. Gjithsesi, ditë më vonë ose mediat do merren gjatë me historinë e nipit tuaj, por edhe me historinë e më përparshëm dhe me precedentin penal të 38 vjeçarit Klodian Çalamani. E mira është që sot të flasim të gjithë, por nuk është ky momenti i dur ta bëjmë me ju zonja Adriana. Unë të falenderoj nga zemra për te mundësive të tua që ka përcjellë gjithçka dhe ishe shumë korrekte në atë bisedë që ne kryejmë së bashku në transmetim të drejtë për drejtë dhe për këtë të falenderoj nga zemra, se ka qenë e pamundur që të komunikoni me ju, por do dhe forcat. Ngushëllime drejtë për drejta, nuk kam forcë. Inshallah Zoti ju a jep këtë kurajë për ta përballuar ashtu me dinjitet deri në fund. Këtë çështje dhe drejtësia ta çoj deri në fund. Por shumë ka shumë e vështirë disa kur ta merr Zoti, disa ta merr Zoti, por kur e vris ka një njerëz, një person pa pasur faj, një engjull ta marrësh e ka çuar për të bler bukë dhe e ka futur brenda në shtëpi dhe ka bërë të tilla gjëra. Nuk kam fjalë të them më disa. Nuk kam fjalë të them më. Asne nuk kemi fjalë për këtë ngjarje, është një nga raportimet më të vështira që kemi kryer. Faleminderit edhe një herë Adriane dashur. Faleminderit për çdo komunikim që ma bëre të lehtë edhe komunikimin me ju. Faleminderit. Faleminderit, do shkëputemi miqtë mi nga kjo lidhje drejt për drejt me Italinë, nga kjo lidhje drejt për drejt me studion, do lançojmë një hapësirë të shkurtër publicitare sepse kemi shumë detaje të tjera në lidhje me këtë ngjarje.